Dohet prezenca ushtarake e Shtetet Bashkuara, por ka dhe një problem tjetër. Në dekadën që do të vinë do të kemi një zhvillim që quhen transformimet sistemike dhe socioekonomike në këtë rajon të Evropës dhe do të kemi një rajon që zhvillon një kapitalizëm liberal po mbështetur mbi etikën e ligjit, funksionimin domethënë lidhur me me vendet e tjera me tregtinë ndërkombëtare nëpërmjet mekanizmave të globalizimit dhe do të kemi një rajon prosper i cili do të rivalizojë Rusin aktuale dhe atë të Vladimir Putinit përderisa ai të jetë në pushtet, do të rivalizojë në planin sistemik. Prandaj sfida e Putinit është ushtarake, gjeopolitike, por do të ketë mbi supë edhe një sfidë sistemike. Pra dy pole, një pol prosper aleati NATO-s me prezencë amerikane, po e zhvilluar ekonomikisht, industrialisht, funksionimi dhe rule of law, i cili do të sfidoj një pol tjetër që do të jetë poli autokratik edhe një kapitalizmi oligarkik rus. Mirë, presidenti Biden ka ngritur alarmin se nëse Putin fiton luftën në Ukrainë, ai do të sulmojë një vend antar të NATO-s, çka do të thotë që të gjithë vendet e NATO-s do të jenë në luftë. Është Finlanda, kush mund të jetë vendi më i rrezikuar? Në pikpamjen time nuk mendoj që Putini do të ketë guximin, dëshirën dhe mundësinë për sa i përket resurseve, që quhen resurset që financojnë luftë, të sipërmarrë një konflikt të armatosur përkundrejt një vendi të NATO-s. Por nëse ai mban 17.5 të territorit, ju e thatë shumë saktësisht, ai do të përdorë ato që quhen modusin e tij operandi, manierat e tij që do të tentojë diversionin. Dhe diversioni do të shtrihet ku ai ka një afiliacion etnik, pra në vende ku ka komunitet rus, janë vendet baltike, Moldavia, Gjeorgjia do të jenë në targeti, objektivi kryesor. Po këto janë vendet e NATO-s. Jo, është Moldavia dhe Gjeorgjia. Janë vendet baltike që janë vendet NATO-s. Po. Por do të flasim për të dyja bashkë. Më të rrezikuara janë Estonia, Letonia, Lituania sesa Finlanda me ndonjë. Në mënyrë apo... jo, Finlanda nuk e sulmon dot. Finlanda sulmon në mënyrë hibride, duke çuar emigrant. Nuk gjen dot teren siç mund gjej në vendet baltike ku ka një komunitet rusofon dhe këto janë praktikat e tij mbështetet te komunitetet rusofone pasi revolucioni i ashtë quajtur demokratik që shpërbo Bashkimin Sovjetik, kishte një revolucion kundër leninizmit, por nuk ishte një revolucion kundër slavizmit dhe pigmenti slav që ndroi, pra afiliacioni etnik i komuniteteve ruse që ngelen jashtë Bashkimit Sovjetik, që ndroi shumë i fort me Rusinë dhe Vladimir Putin e ka përmendur, ishte një dramë, një tragjedi për popullsitë rusofone që jetojnë jashtë Rusisë dhe aty do të synoj edhe në Ballkan mandej, që ju e njifni shumë mirë, kush kordeon i shteteve slavë ortodokse, Serbia, Bosnia, Mali, Zi dhe pak më vonë Maqedonia. Pra do të përdor skema tradicionale për të kryuar turbullirat brendshme politike, geopolitike dhe sociale. Por jo një si përmarje ushtarake. Dhe nga ana tjetër do tentoj që të kryoj një mega aleancë për t'i bërë një rivalizim ideologjik shteteve bashkuara për te